Assalamu alaikum, lusë Allahun t'jeni të gjithë mirë. Njëherë një grua vjen tek Daudi a.s. I thot, Zoti i gjithësis, a është i drejt apo i padrejt? Daudi a.s. i thot, friksohu ju Allahut, si mund t'a vesh në dyshim drejtsin e të madhit Zot. Atëherë i thot, dëgjoje historinë time, ishte një grua që kujdesej për vajzat e saj. Thot, që ndis roba të cilat i shes dhe me to, pra me t'ardhurat, ushqej fëmijët e mi. Një dit, ndërkohë që kisha nxjerrë një copë mëndafshi, në treg vjen një shpend e merr dhe fluturon. Mundova ta ndal, por nuk arrita dot. Ndërkohë që po i tregonte ngjarjen Daudit alayhis salam, tek Daudi alayhis salam vin 10 tregtar, secili prej tyre i le Daudit alayhis salam 100 dinar. Daudi alayhis salam i pyet, "Po këto?" Thonë, ne jemi një grup tregtarësh. Ishim duke lundruar me anije, ndërkohë anija pësoj defekt dhe na u desh diçka që ta lidhnim çarjen, defektin që pësoj anija. Ndërkohë një zog vjen me një copë të cilën e përdorëm për këtë gjë. Dhe secili prej nesh i premtoi Allahut të lartësuar që do t'jepte 100 dinar sadaka për hir të madhit Zot. Daudi alayhis salam atëherë i merr këto para, ja jep kësaj gruaje dhe i thot: "A mund ti të thuash për Zotin e gjithësisë, për një Zot i cili të bën tregti në tokë dhe në det, a mund ta cilësosh atë si të padrejtë? Prandaj vllai nderuar, kur mos mendo keq për Zotin e gjithësisë. Motër nderuar, kur mos mendo keq për Allahun e lartësuar. Gjithmonë mendo mirë, luta Allahun e lartësuar, sepse Zoti i gjithësisë në çdo caktim ka urtësi."